pretendenti për Front Leka i par konteston rezultatin e lëvizjes për zhvillim kombëtar në zgjedhjet e tre korrikut në proporcional. Lëvizja për zhvillim kombëtar ishte viktimë e kodit zgjedhor shprehet Leka i par dhe u godi të rënd nga aplikimi i skemës së dushkut. Të gjithë e dini se kodi zgjedhor krijoi mundësit për mega dushkut. U stimulu manipulimet dhe trafiku i votave në proporcional. Duke goditur me shumë forcë përfaqësuesit kombëtar. Me gjithatë, ne urojmë fitoset e shpallur nga KQZ-a që rrëzon qeverinë e korruptuar. Partia Lëvizja e Legalitetit është e gatshme të mbështesë koalicionin e djathtë qeveritar dhe reformat që do të ndërmerren. Kryetari i partisë Lëvizja e Legalitetit Ekrem Spahia në mbledhjen e Komitetit Drejtues të Legalistëve u shpreh se votat e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar dhe kandidatëve të saj u bën prej manipulimeve të grupeve të numërimit të votave. Partia Lëvizja e Legalitetit, nga parti parlamentare dhe me grupin e saj parlamentar, tani është jashtë parlamentit dhe po rrjedhoi politikës do t'i mungoj kontributi dhe bashkëpunimi ynë parlamentar. Por ne do të dim të menaxhojmë me kujdes suportin ton politik, që buron nga mbështetja e mbi 50.000 votuesve të djathtë, suport që mund të vihet në mbështetje të qeverisë së re, të drejtuar nga Zoti Berisha dhe reformave që ajo do të ndërmarrë, nëse do të kërkohet bashkëpunimi ynë për qeverisjen e vendit. Struktura drejtuese të partisë Lëvizja Legalitetit morën vendim që kjo forcë politike të vazhdoj veprimtarinë e saj si subjekt më vete.